Da, mă, stat în bani, ai prag, de schif, geria, tu, gopa te, ce că am putut mult prag de deră, să schif, și am otră. Nu, bă, nu, bă, e regizat, bă, e regizat, noi s-o piste, dau de schif, fata joi, mult de gop, e regizat, noi s-o piste, dar cam ce curtă mora în telefon, e ca nu, e de tot și motră. Păi ca să stai bistul în Elbașan, dar de-a ne-o frâșba, așa de cușcuie, oba, cușcuie, oba, cușcuie, oba, cușcuie, oba, o te șcărdei, șată, modră, mână vești de-a șcărdei, doi am zis, du-i lângă goia, o pizroc. Păi haidea, ișala pe vien, să zice, stai mă asumat bistul în Elbașan. Ișala pe vien, unde și rop, oră, care e mute. Stai mă asumat bistul în Elbașan. E dizi, bă, tine că ți-ar bolet, dar tine m-a mermoa în goi, mă stii bolet în ganil, de ce stai modră. Timi, timi angremo, ai cupton, timi angremo, e un timot, am cine a pișin, ai dat pișin, e smerat la pișin, ca nu mă pișin, e rostat. Haide în live nesă că la aia, dar nu, cu duște. Tani dole pisem, dar ce dar imotră. O de ce dar imotră. O de ce dar imotră. E dintr-o tot ce baba te? Păi e legeană, e ce. Ia pune familie, un legeană, un șirop, un pitor, un car. E dico că ești biset zonde tot chief de remote, unde unde și rasem unul pies. E dico că nu este ta trăgoi babo, tu îi pusiam une ta șoc cu cu da. Și baba im. O pse gânia no chief samon, haide rasem unul ras de gopi ta ti gânia. Un 18 19 16 vieți. Vërtetoj tani ku është baba. 18 jam hap ndyrë gjithë në shikë sa jam. Ore ti 16 vjeç karje. Po si jam e 16 vjeç. Po 16 vjeç karje. Po 16 vjeç karje. Di live, hajde live. 16 vjeç karje. Po si jam 16 vjeç karje. Sa vjeç, sa vjeç je? 18. 18 jam, 18. 18 je karin ti mot qipsha modra. Po hap e gjendje civile atë të rëgjë baba. Po të kanë dalë gjendje civile në amua, o kari mutje, të kanë dalë gjendje civile në amua. Nga e pashtu i na pishën, a i da pishën, Esmeralda pisa. Lot. Tu tot ficam atë gjë, o legend. Nuk i ke ti. Ficam atë gjë. Po ti kishe shok në Facebook i di bëlqyer fotot e tua, o pi. Ficam në fosesh, o si shoh shoku. Bie shok shoku, jam vetëm në pasta në shoku. Un jam kishi motra stënde, valla unë pranoj jam kishi motra stënde, nuk jam shoku jot as vllai jot. Un të fala. Ka shanse, ka shanse. Ti ke një shamë ke shaj. Un të shaj. Po un di shkruaj plagë stënde, o kari mutit. Mund të shkruaj dhe plakë stënde. Po i ke shkruaj aty në një herë desi pishën kur sa çiva aty në desi pishën mbrapa. Mund do i them plakë stënde, ta kam qish çunin në byth. Jo, më fal vetë. Pajtë në bashkë. Çiva aty në fillim më pa do të shkruaj. Po shoku, e di ti ta gafu sopët masë. E jo këtu më bëj masë ta sjerisë ti. Po ti ai shkruar tir dhe donar feta. Je ai shkruar tir akari. Po jo këtu më sai kari më më bëj masë në vrik. Sa qin pasin e vërut kundan. Ma shpine, duke sa që janë vjak të blorës, se kanë rafë në blorës, o legend, ty kanë rafë në blorës, që ban gam gam kohë. Kus më kanë rafë mua me blorës, të rëgoj një emër. Po shu që në ka sa shëtë e tu e patën si ka, shu që kus ka shëtë e tu, që të kanë dalë. Kus, më përmend një emër. Një emër më përmend një, kus më kanë rafë mua me blorës, o të shamë otër. Pakën si ka, kus ka qenë. Po e dime kënë jamë tani, o të shifë shamë otër në pizë, kam prove të në kapë një pje flokë, kus me blorës, o pizë ropsh. Me vifon në jam tani, edhe me Fabio Kotti. Që fëse mua më ka prek njeri me dorë, ty të lumë të kari. Po ti po që e burë ti shumë, po që e burë, nese burë jam plak, si kam po që të nga, ti pusë plakës të në ngoj, koj që plak ajo të vete direkt në varë. E dhja po jo? E dhja po jo, kari mërti. Unë ti fusë koj që të ngoj plakës të në plak ajo të thot, a man e vlasë të duhet të bëhem operi. Nu este ca în plasun, po. Știu, o bie. N-a folit, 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 n-a Oh, vai ligar. Já tu já sabe, o Lenin já sabe o meu plano. Oh, vai ligar. Até nesse nem basta. Oh, vai ligar. Tu chifra, pô. O cara ia Fábio Costa, ele dá 100 mil no piso. Ele lá vê que as vezes, ele dá 100 mil. Que eu tu vês que é bloco. Ora, chifra, tu zeres, as pistas, tu ganha na área. Que eu tu vês que é bloco. É no que é bloco. Ô, mam, chifra, pô, mas se carta no telefone, chifra, mil. Ah, mas eu tu vês ali, ele basta, ele escreve mil no piso. Tu te leu, mamãe, me parto, chifra, tu bime lá na moto. O, ka t'pi, o, t'i shi i roptër, o, kari. E di me këm fjeta në që më kështet, o, rot, kari. Me le gjenë në lorë, po t'lafë. Ty, fisi të dhe qaketi, o, rot, kiro, ti, ti bëm blokot, që fësha atë për të dhe i lajë, o, mo t'i shi i muti. O, kari, po, mo t'sonjët, o, t'i shi i roptër, o, kari. Mo t'sonjët, kjo a motë, të shërda e fisi. Po, po, o, t'i shi fësha, o, mo t'sonjët, kari. Ulë e ziri, mo t'sonjët, t'i shi i roptër, të bëjtë të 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 Do të shkëdej fisë po të erë arbeta, do të qitë ty, mama në tënde, babajnë e qa ke. O të qitë rom pivë, mosur më do të qitë rom.